Kur dy martesa mbretërore të denja për përallat ndodhin thuajse me 30 vjet diferencë, atër krahasimi për të gjetur ngjashmëri të këndshme është krejtësisht i natyrshëm. Megjithse, në këto dy histori paralele të mbushura me copëza të dhimbshme ndarjesh, janë pikërisht dallimet, ato që duket se do të përcaktojnë kohëzgjatjen e lumturisë. Princi William i Walesit, djali i princit Charles dhe Lady Diana Spencer, është një burr shumë ndryshe nga jati i tij në disa drejtime, por statusi, mosha dhe edukimi mund të jenë premisat e një ngjashmërie të mjaftueshme me bashkëshortin me të cilin e ëma e tij u divorcua. Por nëse kërkojmë ndryshimet që premtojnë suksesin këtë herë të dytë, ato duhet të jenë te Kate Middleton. Kate, e cila është thjesht Miss Middleton, nuk pati asnjë titull mbretëror, pasi vinte nga klasa e mesme. Në dallim nga Lady Diana Spencer, e cila kishte një pozicion aristokrat për shkak se familja e saj ishte pasardhëse e mbretit Charles i parë i Anglisë, Miss Middleton ishte e bija një minatori të thjeshtë dhe një stewardese. Pema genealogjike e familjes Middleton, paçka se historianët u munduan të gjenin ndonjë lidhje me mbretin Henry i 8 dhe mbretreshën Elizabeth e parë, rinditej në radhën e shtresës punëtore e profesionale, duke e bërë historinë e dashurisë mes saj dhe princit William të një tjetër lloji. Për shkak të priardhjes aristokrate, Diana kishte mirëqenie të lartë dhe privilegje të mëdha, edhe pse statusi financiar i Kate-it nuk ishte dhe aq i ngjashëm me atë të Jerushës. Prindrit e saj hoqën dorë nga karriera e tyre për t'u përkushtuar një kompanie postare që i siguroi atyre një jetë normale, të mjaftueshme sa për t'i dhënë Kate-it një edukim të shtrenjtë. Në këtë pikë, Kate dhe Diana ndryshojnë. Dukesha e Cambridge-it ka përfunduar studimet në nivel master për histori arti në Universitetin e St. Andrews të Skocisë, aty ku u shtakuar dhe me Williamin, ndërsa Diana e la shkollën në moshën 16 vjeçare, pasi preferonte të ndiqte në rrugë akademike, kërcimin dhe sportin. Por rjedhoi Kate në kohën kur u shpall si bashkëshorti i ardhshëm me princin William në prill të 2011-s. Ishte shumë e sofistikuar se Rhea Spencer. Middleton ishte në atë kohë 29 vjeçe, 5 muaj më e madhe se sa burri i saj, ndërsa Diana ishte vetëm 20 vjeç kur u martua me princin Charles, i cili ishte plot 12 vjet më i madh se ajo. Një tjetër dallim është dhe raporti përpara martesës. Ndërsa Lady Diana e njihte prej pak muajsh atë që do të ishte bashkëshorti i saj i ardhshëm, Kate dhe William kanë pasur një lidhje 8 vjeçare, përfshirë dhe një ndarje të shkurtur përpara se të fejoheshin, teksa përflitet se ata edhe kanë bashkëjetuar për një farë periudhe, edhe pse kjo mbetet ende sekret. Për shkak të kësaj njohje të gjatë, Kate, ndryshe nga Diana, e ka pasur më herët idenë e publicitetit dhe të jetës që e priste në krah të trashëgimtarit të fronit mbretëror. Pashmangshmërisht, ajo ka ditur të mësoj nga gabimet e bëra prej paraardhës së saj, por dallimi kryesor mes të dyjave ka të bëjë me mënyrën e menaxhimit të vëmendjes që mediat dhe opinioni publik i kushtojnë atyre. Ndryshe nga Diana, e cila në të shumtën e kohës u la të administronte vetë publicitetin, ajt sa mund të dinte të bënte duke pasur rezultate shpesh katastrofike për familjen mbretërore, Kate gëzon mbrojtjen e familjes Middleton. Ajo dhe prindrit e saj paralajmëruan shtypin, madje kërcënuan se do të ndërmerrnin veprime ligjore në rast të ngacmimeve të tepruara. Kjo vinte nga fakti se familja e Kate ishte më e konsoliduar në dallim nga ajo e Dianës. Lady Di u desh të përballi me divorcin e prindërve të saj kur ajo ishte vetëm 7 vjeç. Kështu, në vëmendjen e publikut mbar, shfaqen këto dy gra, të dyja të bukura, me stil dhe në objektivin e paparacëve, të adhuruara nga të gjithë. Teksa përballë qëndron klasi aristokracisë me origjinën e thjeshtë nga shtresa e mesme, edukimi i kufizuar, përkundrejt arritjeve të konsoliduara akademike, naiviteti vajzëror
përkundrejt përvojës së një gruaje të maturuar dhe mbi të gjitha, tradita krejtësisht të ndryshme familjare. Bota pret se si kjo histori do të shpaloset në ecurinë e saj, me shpresën se dallimet janë ato që do të mbrojnë Kate-in, pjesëtaren më të re të shtëpisë së Windsorit, nga fati i trisht i Lady Diana's. May you ever grow in our hearts, you are the grace that placed itself where lives were torn apart.